Ditët e fundit në qytetin e Korçës, në një prej subjekteve që merret me prodhimin dhe tregtimin e bukës, është vënë re rritje e çmimit të tregtimit të tyre. Në ndryshim nga subjektet e tjera që operojnë në këtë sektor, ku janë rreth 10 biznese që merren me prodhimin e bukës, vetëm ky subjekt ka ndryshuar çmimin duke rritur atë me 20 deri në 30 lekë për bukë. Ndërkohë, pas bërjes publik të këtij lajmi ka ardhur dhe reagimi i Autoritetit të Konkurrencës, nisur nga disa informacione në media në lidhje me njoftimin e ndërmarrjeve të prodhimit dhe shitjes së bukës në qytetin e Korçës, të cilat kanë lajmëruar të gjitha pikat e shitjes se çmimi i shitjes së bukës nga 120 lekë do të jetë 150 lekë, duke reflektuar një rritje të njëkohshme me mbi 25%. Autoriteti i Konkurrencës ngriti menjëherë një grup pune për monitorimin e këtij tregu. Në njoftimin e bërë publik në profilin zyrtar të autoritetit, thuhet se në zbatim të ligjit për mbrojtjen e konkurrencës, autoriteti në mënyrë të menjëhershme po realizon kontrolle në terren me qëllim evidentimin nëse ky njoftim do të zbatohet nga ndërmarrjet dhe mbi të gjitha nëse kjo sjellje është abuzive, e si rrjedhim në shkelje të ligjit për mbrojtjen e konkurrencës. Ky ligj ndalon të gjitha marrëveshjet të cilat kanë si objekt ose si pasojë pengimin, kufizimin ose shtrembërimin e konkurrencës në treg, veçanërisht marrëveshjet që caktojnë në mënyrë të drejtpërdrejtë ose të tërthort çmimet e blerjes ose të shitjes apo çdo kusht tjetër tregtimi. Mëtej në njoftim thuhet se sjellim në vëmendje të ndërmarrjeve të tregtimit të bukës se shkelja e ligjit për mbrojtjen e konkurrencës përbën kundravajtje administrative dhe sanksionohet me gjob në masën deri në 10% të xhiros së vitit financiar paraardhës të ndërmarrjeve të përfshira në marrëveshje të palishme.